Konventa jon do t'japi përgjigjen e merituar kapjes shtetit, duke i dhënë një fuqi të jashtëzakonshme Partisë Lirisë. Ilir Meta ka dalë nga rrëthimi i vogël dhe së bashku me gjithë ju e me gjithë patriotët që do mblidhen në pallatin e Kongresit në orën 10 ditën e shtunë me këngën hymn Mentor Xhamalit të paharruar për ty atë dhe bashk edhe me djalin e Mentor Xhamalit, një artist i njohur dhe sot në pension, i cili tashmë është antar i Partisë Lirisë, dhe do të vendosim një herë e përgjithmonë bazat shumë fuqishme të organizimit ton të hekurt, sepse jam referuar një diktatori që në fund fundit në luftën e dytë botërore ka merita të veçanta për fitoren kundër nazizmit, siç ishte Stalini, i cili ka thënë se kur vija politike është e drejtë, faktor vendimtar për fitoren mbetet organizimi. Dhe ne kemi qenë një opozitë e shpartalluar dhe të organizuar, dhe në 27 prill fillon betejë ajon me një shpejtësi maramëndse e cila do të përmbys narko-regjimin shumë shpejt dhe do të kthej shtetin qytetarëve shqiptarë.